Për të qenë sa më pranë fermerëve, Partia Agrare Ambientaliste dhe Këshilli Agrobiznesit Shqiptar kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi. Përmes kësaj marrëveshje, tha Kreu Agronduka, synohet që të konkretizohen projekte që nuk u mundsuan për 20 vjet me radhë. Ndër pikat e para janë subvencionimi dhe ulje e çmimit të naftës për fermerin, çka do sillte ulje të kostos së prodhimit. Jemi në start, pra prodhuesit shqiptar janë në start të barabartë me prodhuesit e vendeve të rajonit. Pra kosto e prodhimeve bujqësore të jetë të paktën e barabartë, s'po themi me ulët. Si arrihet kjo? Ndërmjet subvencioneve dhe uljes së çmimit të naftës e cila përdoret për bujqësi. Memorandumi bashkëpunimit mes Partisë Agrare Ambientaliste dhe Këshillit Agrobiznesit Shqiptar u firmos në bubullim të Lushnjës, një nga zonat që kanë bujqësinë burim të vetëm të ardhurash.